seksist, as pakic. A e din çka është homofob? A din çka është homofob? Patjetër, domethënë Me sha dikën. Me sha. Jo, jo. Jo, veç pak. Leje, Me sha rregull, nuk jam. Rregull, ignorant. Shumë i keni Për çka çfarë fjalë? Qa është fjala homofob? Nuk të përgjigjna. E di. Po nuk të përgjigjna. Po thonë se si Ignorant, homofob. Pa nuk kam ku mu të përgjigj, s'du mu të A e përgjigj. din që ti Jo, je kena në diçka kohë. që se din çka është? Nuk besoj që. Nuk besoj. Na mundum me ta shpjegu dhe qa i Po bjen, jo, se mënyrë që ti, ti me kon ti me je pas kon hapësirë qaj me përgjigj. që i ke akuzu nëse është fjala e duhur, Po. Lëndrimin edhe Klodin për një diçka që nuk janë, edhe i ke prek në qatë A farë i kam thënë që jam? punet, jo mërë tu kallëzu që ti edhe ke thonë, Ti ke thonë që ka me dalë çift. Ke thonë Zoti që ka me dalë një çift. djalë si Lëndrimi, a e ke Nuk thonë? besoj u kon te pjesa e degenerimit. Që ta minutë Jo, të jo, pyetëm. po rregull, rregull, ka të drejtë edhe replikë. No, unë besoj që me thon me pas preferenca dikujna nuk janë homofobe, po fjala që ka thonë. A po me për Luna shembull, Binoti më shpreh? Veç pak, fjala që ka thonë degenerim për fjalë që ajo mund të më konë homofobe. Jo, Labinot, kë, ti për the një mendimin ditë e që je tij, kundër. Jo pse ata Ti e janë ceke diçka një që ditë ky që je menon. kundër. Çka, po kupton? Që je homofob. Po ky kallzon që nëse dikush qysh ky menon që mundet me kon ai tjetër ose ai tjetër, nëse e sheh një rast të tillë jashtë, ky nuk e përkrah A qatë mendoni që sen, është homofob? Seriozisht. Po, 100% e ka thonë vetë. Unë te pjesa e kom pas thonë, që që e pjesa degenerim me pas një fëmijë është homofobe, i kom pas thonë, vetë. Seriozisht. Te që e pjesë, po, abdin. Po, se reagove, pra se është. Jo, jo, që to deshta me thonë pse thash.